U gjetet që mentuar në oborin e banesës, publikohet rrëfimi i tronditës si i zhburit. Jam publikuar fakte të rënda në lidhje me vrasjen e rumunes në Greqi e cila u gjetet çimentuar në oborin e shtëpisë së saj. Ajo që thotë i zhburi Monikës tregon se gruaja fatkeqe po përjetonte mangë kohët e fundit, ndërkohë që autoritetet lëshuan urdhër arrest për partnerin e viktimës pasi të gjitha faktet dhe provat të çojnë tek ai. Buri megjithatë dyshohet se është larguar në vendin e tij në Rumani. Ish buri gruas nga Rumania, duke folur për mediat greke, tha se ajo ishte ankuar tek ai për partnerin e ri. Sipas tij, viktima po përjetonte ferin duke jetuar me të, ndërsa shtoi se bisedën e kishte përfshehur azi përmes telefonave të huaj. Madje ai tha se ish gruaja kishte kërkuar 20 euro edhe para krishtlindjeve. Ai e goditste çdo ditë në kokë, duke i shkaktuar fraktura, kratë të thyer, sy të zije të fryr nga goditjet. Thirrni spitalin në Kiparisia për të parë se çfarë do t'ju thonë. Ai e ka goditur atë, çfarë nuk i ka bërë, e kishte si sklave, ka treguar ai. Autori nga Rumania, i cili konsiderohet si dyshuari kryesor në vrasjen e Monikës, u largua nga banesa disa orë pas zhdukjes së gruas fatkeqe. Ai kishte thënë një shoku se do të shkonte në Rumani sepse gjeti një punë, ndërsa nuk nguroi të pretendonte se Monika ishte në spital në Kalamata me pretendimin se ishte goditur nga një makinë.